Nuk e shoh veten dhe nuk besoj se do të jem kryeministri i vendit në 100 ditët e fundit të mandatit të kësaj qeverie, kështu deklaroi zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi. Megjithatë, pa përmendur asnjë emër të mundshëm, Grubi thotë se kryeministri shqiptar patjetër do të ketë. Ai shtoi se kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut do të jetë kandidat ose kandidate me propozim nga BDI dhe lideri kësaj partie Ali Ahmeti. Mund t'ju siguroj që unë nuk e shoh veten në postin e kryeministrit shqiptar në 100 ditën e fundit në qeverinë teknike dhe besoj që zoti Ahmeti, Bashkimi Demokratik për Integrim do të propozojë një kandidat apo kandidate e cila ose i cili me dignitet do e zbaton detyrën e thyerjes së tabus të marrjes së përgjegjësisë në ekzekutiv nga një shqiptar për të udhëheqë këtë qeveri. I pyetur për kushtet e opozitës shqiptare, të cilët para disa ditëve deklaruan se nuk do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese, përderisa nuk dorëhiqen disa ministra dhe përderisa nuk merret parasysh raporti i Komisionit Evropian, Artan Grubi thotë se nuk e ka dëgjuar kërkesën e opozitës shqiptare, ndërsa ai tha se opozita shqiptare vetëm përkthen komunikatat e VMRO-DPMNE-s. Nuk e kam dëgjuar këto vlerësime, nëse dua t'i dëgjoj vlerësimet e të ashtu quajtur opozitës shqiptare, do e dëgjoj VMRO-DPMNE-s. Sepse ato vetëm që a bëjnë i përkthejnë komunikatat e VMRO-DPMNE-s dhe i përsërisin për se cilën prej temave. Zëvendës kryeministri gjithashtu theksoj se Aleancën për Shqiptarët kanë marrëdhënie të shkëlqyera, si pas ti, ato i bashkon ideja integrimit të Maqedonisë e Veriut në Bashkimin Evropian, madje ai nuk përjashtoi mundësin edhe në ndonjë bashkëpunim të mundshëm, edhe në zgjedhjet të arshme parlamentare dhe presidenciale. Ndërkaq, sa i përket datës së zgjedhjeve, Grubi tha se BDI është e gatshme që të mban zgjedhjet në çdo kohë dhe në çdo mënyrë.